Sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të kishte vendosur përmbarimin e menjëhershëm të mandatit të tij, por ju nënshtrua urdhrave politik duke shpërdoruar detyrën dhe besimin e qytetarëve. Për këtë arsye, Partia Demokratike do të kallëzojë penalisht 5 anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shpërdorim detyre dhe do të ankimojë në gjykat vendimin e paligjshëm të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Vendimi i sotëm provon qartë se Edi Rama nuk e ka dashur kur dekriminalizimin, pasi krimi është aleati vetëm i tij.